Kanë kaluar më shumë se 48 orë që komuna e Suarekës është vendosur si zonë karantinë nga Ministria e Shëndetësisë. Me këtë rast, cilat janë në morë mosën nga policia Kosovës dhe rajoni Prizrenit për me zbatu vendimin e Ministrisë e Shëndetësisë? Po, ashtu si që dini edhe ju, do më thënë nga data 11 prill, komuna e Suarekës, fillimisht është shpallë zonë karantinë nga Ministria e Shëndetësisë, është në lëshuar një vendim i Ministrisë së Shëndetësisë. Policia më njëherë ka ndërmarrë masat që takojnë sipas autorizimeve dhe ligjit, ka ndërmarrë masat dhe kanë ngritur pikat statike në hyrje daljet të komunës Suarekës. Gjithsej tani ne emëritërojmë komunën Suarekës me 11 pika statike hyrje dalje, të cilat e kufizojnë komunën Suarekës me komuna tjera. Aktualisht në situata është të qetë dhe stabile, kërkohet nga qytetarët që të respektojnë vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, të mos krijohet panik, të mos krijohet frikë, për arsye se institucionet e Republikës Kosovës janë të gjitha në shërbim të tyre dhe të gjitha kërkesat apo nevojat që kërkohen nga ata ne do t'ju ofrojmë. Dje kemi pasur një rast kur një qytetar nga fshati i Nepërbisht, duke mos e njohur apo duke mos e kuptuar qartë vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë, ka shfrytzuar rrugët dytësore dhe ka tregtuar disa fidan në fshatin Piran. Menjëherë policia, po sa po ka pranuar këtë informacion, ka ndërmarrë masat dhe ka kthyer të njëjtën në Suarekë. Në koordinim me rajone tjera, si qëndron puna e policisë, si kemi ashtë për shumë ka policë dhe të aeroportit që janë duke pushtu dhe tyre në Suarekë? Policia tani në bazë të personelit që ka bërë shtrirën në të gjithë Kosovën, do të thotë ka shtrirë njësitë qoftë specializuar, qoftë njësitë administrative në të gjithë territorin e Republikës Kosovës. Aktualisht rajoni Prizrenit asistohet nga qendra me rreth 100 zyrtarë policor dhe sigurisht se në rajonin e Prizrenit do të shihni policë edhe nga njësitë tjera, do të thotë nga njësitë speciale të Prishtinës apo nga njësitë që janë nga aeroporti apo njësitë tjera administrative në Prishtinë. Andaj ne i falenderojmë sepse ata në këtë kohë përveç asistencës ofrojnë edhe shërbime në komunat jo vetëm të Suarekës, po edhe në rajonin e Prizrenit në përgjithësi. Duke ditë që përveç punëtorëve mjekësorë dhe policia Kosovës është në front parë në luftë me pandeminë, sa është furnizimi i këtyre pjesëtarëve me maska mbrojtëse, me doza, me dezinfektues? Aktualisht ne gjithë personelin do të thotë kemi furnizu, kemi maska të mjaftueshme, doza të mjaftueshme. Mirë po, ne zbatojmë rekomandimet pasi të shëndetësisë, pasi zyrtarët të parë të cilët janë në detyrë apo zyrtarët të cilët pasin ta themi në rastet kur dyshohet që mund të jenë, ata të parët fundimisht janë që duhet i përdorin patjetër për të maskat edhe dorëza. Nëse personeli tjetër sigurisht ata administrativ nuk ka nevojë, ndoshta të jenë gjithmonë me maska, duke zbatuar rekomandimet të shëndetësisë edhe të policisë Kosovës po edhe të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Unë nga ana e qytetarëve, sa po zbatohen rekomandimet edhe pikalimet me policë? Qytetarët aktualisht janë duke i zbatuar, e kanë kuptuar qartë, duhet ta dinë se është shumë rëndësishme në radhë të parë për shëndetin e tyre, për shëndetin e familjeve të tyre. Ata në radhë të parë duhet të respektojnë vendimin për hir të shëndetit të tyre dhe të familjeve të tyre dhe në kuptimin e përgjithshëm të mbrojnë edhe shoqërinë. Ju po e shihni se virusi COVID ashtu siç po hipen informacionet po transmetohet nga një person në një person tjetër, kështu që qytetarët për hir të ruajtjes së shëndetit të tyre në radhë të parë, për hir të shëndetit të familjeve të tyre, duhet të respektojnë vendimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe vendimet e Ministrisë së Shëndetësisë. Pastaj në këtë mënyrë i lehtësojnë edhe organeve si mantelbarëve dhe policisë i lehtësojnë detyrat apo punën. Policia dhe shëndetësia janë në shërbim të qytetarëve për çdo që nevojë që kanë ata, do t'i shërbejnë. Po në rastet për shembull kur lidhet vendim që një person të vetë izolohet, edhe policia vendoset që ta ruaj, që mos ta fej masën e izolimit. Ne në përgjithësi do të thotë nga fillimi i rekomandimeve apo udhëzimeve të qeverisë, kemi pasur mbi 580 raste në rajonin e Prizrenit që kanë qenë në vetë izolim. Policia vazhdimisht i ka vizitu këta qytetarë, të njëjtët e kanë respektuar. Mund të themi se kemi pasur vetëm 2 raste që jemi është tërhequr vretja. Do të thotë nga 580 raste, vetëm 2 raste është tërhequr vretja.
Kjo nënkupton që qytetarët e kanë respektuar vendimin dhe udhëzimet e ministrisë. Me zinxhirin komandues Suarik, si qëndron puna, sa është duke punuar, ne të shohim pianos gazetarë, por në hierarkinë tuaj si është ajo? Ajo është shumë funksionale, do të thotë hierarkia përmes zinxhirit komandues Suarik, rajoni prezident është shumë funksionale. Ne kemi raportet shumë të shkëlqyera edhe me kryetarin e komunës Suarekës, i cili vazhdimisht është në teren dhe bën një punë të palëshme. Gjithashtu edhe komuna e Suarekës në përgjithësi bashkë me inspektorat apo edhe mekanizma të tjerë është vazhdimisht në teren, jo vetëm me institucionet, por edhe me qytetarët duke bashkëbiseduar. Prej anës policisë të Kosovës, saksisht prej anës prezidentit, cili është mesazhi juaj për qytetarët? Mesazhi jon apo apeli jon është kryesor është të respektojnë vendimet e këshillit apo institucionit të shëndetësisë në përgjithësi dhe vendimet e ministrisë së shëndetësisë. Policia i zbaton rekomandimet, i zbaton urdhat, i zbaton ligjet. Policia i ofron asistencë qytetarëve, mirë po qytetarët duhet të respektojnë këshillat, të mos krijojnë panik, të mos krijojnë frikë, të ndihmojnë njëri tjetrin në situata të ndryshme dhe të kërkojnë ndihmë nga institucionet në rast nevoje. Policia, ashtu si që thashë me, policia dhe institucionet tjera janë në shërbim të qytetarëve, andaj nuk ka nevoj për panik, nuk ka nevoj për frik, ne jemi bashkërisht duke munduar të luftojmë këtë fenomen apo këtë virusin e koronavirusit.